Megjithatë, Klodi, është pak e vështirë për të pasur një konflikt të drejtë për drejtë Iran-Izrael, duke marrë parasysh largësinë gjeografike që ata kanë, sepse nuk po flasim për dy shtete kufitare. Atëre, unë kam dhe hartën këtu për ta bërë pak më të dukshme. Ajo ishte raketë që përdorin kësaj radhe Irani. U deshën disa orë për ato raketa që të mbrinin territorin izraelian. Por në të vërtetë Irani ka raketa supersonike që arrin për 6 minuta në Izrael. Dhe ai nuk i përdori. Sepse nuk është momenti ende akoma për përdorimin e këtyre raketave. Faktikisht është një bosht që mund të themi që është krijuar Moskë, Teheran, Pekin. Po. Dhe pa lejen e aleatëve ai nuk mund të bëj asnjë sulm, siç nuk bën Izraeli asnjë sulm pa lejen e amerikanëve. Të kjo është pasaj që dhe ndikon. Pra do të kalonin mbi qiellin e Irakut edhe të Jordanisë për të mbritur pastaj në Izrael për 6 minuta. 3-4 orë kanë dashur ato dronët Shahada. Dhe ka pasur dhe raketa balistike, po jo të sofistikuara. Qartë. Megjithatë, çfarë po ndodh me botën arabe? Sepse edhe kjo duhet të parë. Nga njëra anë kemi Jordanin, e cila ka kritikuar Izraelin për sulmet në Gaza, por në anën tjetër është po Jordania që e mbrojti dhe madje mund të ketë rrëzuar dhe shumë nga ato raketat që Irani po pra i dërgoi Izraelit. Pra, duket sikur Jordania, por edhe Arabia Saudite po përpiqen të ruajnë ca balanca të vështira. Po sepse ata nuk mendojnë në këtë konflikt që është konflikt i arabëve, por është proksi e Iranit si konflikt dhe s'duan të përfshihen drejt për drejt në këtë konflikt. Dhe arsyeja që ndjen komod është sepse nuk është lufta në vendin e tyre. Kështu që duan ta mbajnë sa më larg edhe qarqar. Klodi, për sa i përket sulmeve të Iranit kundrejt Izraelit, duke i bindur Kamenei në atë që ndërmori, por edhe në atë që pritet të ndodhë pas. Ndërkohë që nga ana tjetër, kemi një stepje të Izraelit për të kundërpërgjigjur gjithmonë edhe në juridikcionin, le të themi, të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Është kjo për shkak të frikës për shkallëzimit, apo është strategji që duhet ndjekur në këtë moment kur Izraeli ndoshta luftën e saj më të rëndësishme e ka me Hamasin? Atëre, në qofë se Irani do të hynte në luft, kishte shumë mundësi të hynte në gjitha mënyrën. Po mendoj që Irani po përdor shtetet tjera të cilat janë të cilat? Si Libani, si Siria, të cilat si po i ka. Po i përdor në sulmet që atë pretendojnë që edhe gjithë sulmet nuk kanë ardhë nga Irani. Pretendojnë të fundit? Të fundit. Pretendojnë që disa sulme janë nisur nga Siri. Nga Siria, nga Libani dhe nga Jemeni.